Hapja dyqanit Selju në qendrën tregtare Albi Mall ishte një ngjarje e radhë dhe me shumë pritje për të ftuarit. Kjo hapje përshëndeti me shumë entuziazm në qytet, pasi që Selju është një markë e njohur për stilin dhe modën e saj të lartë, me një investim të madh në dizajnin e dyqanit dhe prezantimin e koleksionëve të reja. Selju shpalosi një atmosferë të veçantë për blerësit e Albi Mall. Selju është një brand francez i pranishëm në përbot që 35 vite. Tash kemi fatin që të kemi pikën e tretë të Seljus në Albi Mall. Dy të tjera atë janë në Galeria Shopping Mall dhe në Central Park. Tash pika e tretë ka sjell një koncept shumë të mirë dhe një përvojë shumë të mirë për blerësit me shkuj dhe do të sjell stilet më të fundit dhe trendet më të fundit të meshkujve dhe modës në Kosovë. Selju njihet për stilin dhe modën që është i përshtatshëm për çdo mashkull dhe po besoj që i përshtatet çdo lifestyle-it të meshkujve, qoftë ata që shkojnë për punë ose që dalin për vrap, mundeni me gjithë të gjitha stilet në Selju. Brendi Selju njihet për cilësinë e lartë të rrobave dhe njëkohësisht njihet edhe për çmimet e vëlletshme që i ka ky brand. Në natën e hapjes, një ngjarje festive organizua me muzikë, dekorimet të veçanta dhe ofertat e para të blerësve që vizituan dyqanin. Pronarët e Selju dhe zyrtarët e Albi Mall u përshëndetën me fjalime të ngrohta, duke shprehur angazhimin e tyre për të ofruar një përvojë të pazakontë të blerjeve të vizitorëve. Selju, it's kind of full of memories of my... Selju është plot me kujtime nga fëmiria ime. Është vendi ku kam bler kostumet e mia të para, kur kam qeni ri, dhe kisha nevoj të vesha diçka të mirë për punë. Pash një treko shumë të mirë dhe mendoj se do e blenjë. Është e shtrajnë, por zhatë për tërë jetën, dhe është shumë e ngrohtë dhe e butë. Jam në Kosovë për më shumë se 3 vite tani dhe kam kërkuar që të qëndroj më shumë. Është një vendim për mua dhe familjen time sepse fëmijët e mi janë shumë të kënaqur që janë këtu. Ata e duan Kosovën, e flasin gjuhën shqipe dhe ndjehemi shumë rahat që jemi këtu. E kështu blerësit ishin të lumtur që kishin mundësinë të eksplorojnë koleksionet e reja të Selju dhe bënin blerje të cilat përfaqësonin një stil të lartë të modës. Po mirë, se cili brend ndërkombëtar që vjen Kosovë pasionon e begatën tregun kosovare dhe me gjas krijon edhe vende të reja punë dhe kjo ka shumë rëndësi edhe për neve edhe për krejt njerëz që kemi vendosur me jetun këtë vend. A ju ka lecu puna juve meshkove, me se po janë lokalet pajta që po janë vetëm për meshkove? Po, në fakt, gjithmonë kur krijohen zgjidhje të reja dhe mundësi të reja, normal që lecohet, gjithmonë duke pas parasysh që edhe çmimet ishin shumë korekt edhe po besoj që njeri mund me dalë edhe me bërë zgjidhje të mira edhe cilësore. Po çka ju pëlqej më shumë te ky brand? Cila kanë veçoritë këtij brendi më tepër? Unë në fakt po ta nevojë për një parë jeansë, që i thonë ta shqipnisë, ose farmerka, që thonë ana, edhe i gjeta një palë që unë pëlqyën edhe i mora. Po një ku këni bo me zgjedhja. Po, e bënëm një zgjedhje nga kjo gamë gjere e garderobës. Qelle Kosova një ka vytë brindë tonë për marën Kosovë, për shkak se ka zgjedhje shumë edhe kemi që ka mu... me qka më veshë dhe për qka më në ardhë me po këtë së farë zëgjit e ka. Po, ja ka lecu juve punën, juve meshkujve. Normalisht është një mundësi e re ma e mirë që me posa ma shumë ku bëshkon moda. Kjo hapje ishte një hap pozitiv për qytetin dhe shkëlqeu si një shembull i suksesit në botën e tregtisë dhe modës.